Mbyllim lidhjen me skenën ku gjendet Fabiani dhe shkojmë tek Adioni. Ju lutem mundësoni lidhjen me Adionin, i cili po pret tek Agaj. Adion? Më dëgjon? Ah, paska shkuar edhe Ola aty. Ola, ti ke shkuar te Adioni, mendova si ke shkuar në arenë. Po, janë dyert e mbyllur, nuk e di ku më... Ah, okej, mirë, ulu aty Ola, ulu aty atëherë. Uluni bashkë. Jo, nuk ulem. Do t'i tregosh se çfarë ndodhi, apo jo? Po. Okej. Po ju lë pak bashkë atë. Ndodhi ajo që unë të kam thonë. Javën e parë, që të thash me u distancu pak sepse kam familjen jashtë. Ndodhi që e bana me ardhë këtu për këtë temë dhe për mua është s'ja fali vetes, edhe nëse ma falin ata, unë s'ja fali vetes. Kurrë, po kurrë, sepse më tha që familjarët e mirë nuk, mi nuk janë as mirë me shnet prej kësaj situate. Nuk janë mirë. Më kërkoi me dalë sonte. Dhe me nejt me kushtin që unë e ti. Të dhënë ta. Po. Janë familjarët mirë? Inshallah. Tregoj. Më tha që nuk janë mirë, edhe varet prej meje. Kështu që... E më mirë kërku falje unë. Sa do që të ndjesh. E në transmitim, s'e di. S'e di. Po... Është dash... Falje edhe ty. Është dash me kuptu javën e parë. Mrapa më ka marrë rrjedha dhe S'besoj që është fajt asnjoni, se se kena bo me... Kena ndje gjithë. Po still it's my fault. Është dasht me u kuptu atë ditë që unë isha e kthjellët që thosha ja dy herë, ja tre herë, ja hiq. Është dasht me kuptu e mos me u bë rrugë, si që u bë. Prej asaj gjësë. Dhe thjesht më duhet me e vazhdu. Po, po, të vaj, ja, normale. Se për që kam ardhë gjana që kam pas në javën e parë. Ju lutem mundësoni lidhjen me Olën. Adion, Ola, Adion të shpjegoj pak Ola bisedën që pati me vllain, çfarë mendoni që do të ndodhë tani me ju të dy? Që i kanë thonë shpisë, duhet, duhet mi majtë. Besoj që do të ta tregoj Fabiola. Ja tregova, ja tregova. Ma tregoj, po po mendoj nuk, nuk, nuk do rrim, nuk do rrim ma si, si shok. Edhe kisha dasht me ju thonë, më falë, edhe inshallah shpresoj që e, janë me shnet edhe e kanë një vajzë shumë smart, shumë funny edhe ma të mirë në botë. So, nëse ajo ardhë, vllau më falë, nëse vllau ardhë prej Londrës apo, po. Çfarë të shkon ndër mend kur Ola të thotë ato nuk duan? Pse mendon që nuk e duan këtë lidhje? Edhe një herë pse mendon që nuk e dua, çfarë? Që nuk duan ato. Pse mendon që s'janë dakord? Nashta, nashta kam pak faj edhe une se i rri shumë kështu pak ma Cili është faj që i rri shumë, që i rri shumë afër është faj? Po. Okej. Mirë, po ju lë dhe pak vetëm, mbyllim lidhjen me fermën.